Mirëmëngjes. Jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt Legalizimet, emrat e rinj që marrin tapin në gjithë vendin. Zbardhet lista e re e kadastrës me familjet që marrin lejen e legalizimit. Gazeta boton emrat që marrin tapin, si dhe listën e dokumenteve që duhen dorëzuar në hipotekë. Nuk ka zot. Incidenti dytë pranë besimtarëve musliman. Çfarë ndodhi dje gjatë faljes së Bajramit? Kush është 40 vjeçari që tentoi të digjej me benzinë? Reagimet e policisë dhe komunitetit musliman shqiptar. Historianët e lindur në vitet 1950 duhet të shesin banane. Xhufi replik me Schmidt. Pse flet si ekstremist islamik? Kreu i grupit për rishikimin e historisë tregon periudhat që do rivlerësohen nga akademia. Pëllum Xhufi, Ali Pasha, vend të veçantë. Festa, Ramazani, pranverë shpirtërore integritetit të qenis njërzore, shkruan Ferdinand Samargji. Ish kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Kume, pse ankimet e Partisë Demokratike nuk qojnë në pavlefshmëri të zgjedhjeve. Destinacion COVID-free nis promovimi për turizmin, 100 milion lek. Ambasadori Dervishi, Jerusalemi, zgjidhje e konfliktit mes Izraelit dhe Palestinës. Një opinion nga Blendi Kajsiu mban titullin Opozita Reale dhe Shqipëria Ideale. Nga Leonida Mërtiri, jo vetëm mesazhe optimiste. Nga Nezhmedin Spahiu, Shqiptarët në Maqedoni më me rëndësi cilësia se sa sasia, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Shqipëria në Bashkimin Evropian, Edi Rama, Unioni vuan nga amnezia. Kush nuk di ç'të bëjë me lirinë e fjalës, ankohet për mungesë lirie. Opozita ka humbur betejën e saj të pestë me radhë, tre zgjedhje të përgjithshme dhe dy lokale, sepse ata kurrë nuk kanë qenë humbës të mirë. Nëse je një humbës i keq, nuk mund të fitosh. Hapet gara e zgjedhjeve në Partinë Demokratike. Me 22 korrik përfundon mandati Lulzim Bashës. Kreu aktual kërkon vot besimin e demokratëve për 4 vitet e ardhshme. Të dielën nis analiza e 25 prillit dhe diskutimi për fillimin e procesit zgjedhor brenda partisë. Nga Gens Polo botohet opinioni ditës me titull Probleme me marrëveshjen e stabilizim asociimit aty ku nuk e prisnim. Nga Kastrioti Islami, dhunimi marrëveshjes së 5 qershorit, paratë e krimit, faktor të grabitjes së mandatit të tretë. Ish të përndjekurit, lista e re me emrat e 10.000 përfituesve. Ministria Financave jep 3 muaj kohë për të plotësuar dokumentacionin e kërkuar. Ja ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Raporti u konfiskuan gjatë komunizmit. Departamenti Amerikan i Shtetit, Komuniteti Fetar në Shqipëri, probleme me pronat. Rezultatet, Kontrolli i Lartë i Shtetit auditon dy institucione, kallëzon në prokurori 7 zyrtar për shpërdorim detyre. Pandemia, kurba e Covid vijon e qëndrushme, konfirmohen 45 raste të reja brenda 24 orësh. Agjencia e Kadastrës, 1206 pronarët që duhet të paguajnë tokën, emrat. Dosje, Ramiz Alia, përse vazhdoni të prodhoni ende filma bardhezi? Tani, as në televizor nuk i shoh dot. Janë në tituj të faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, ja taksa e fshet që përbëshatis gjepat e shqiptarve. Skema e alarmit. Kompanit grosiste, pas i kanë financuar partit politike, po kërkojnë të zjerin fitime në kuriz të qytetarve, duke abuzuar me çmimet e produkteve të përdiqme, kryesisht ushqime dhe fruta perime. Mbi 20% të parave, familjet po i shpenzojnë për buk, ilaçe, drita dhe uj, pasi fruta perimet janë 10 fishuar dhe nuk i blejnë dot. Nërko që shteti hesht, prodhuesit deklarojnë se çmimet në treg janë 800% më të shtrenjta se sa e blejnë tek ne. Kolonel Muslim Pasha, me det o Shqipëri, me det. Flet eksperti geoshkencës, koha e pandemis dhe fushata për zgjedhjet e 25 prillit, kam bërë që çështja e detit të harohet nga pala shqiptare, por jo nga ajo greke, e cila në 20 janar miratoj projekt ligjin për zgjerimin e ujrave.
Çfarë po bën qeveria shqiptare? Po parlamenti, a ka dieni ku janë hartat dhe marrëveshja e shoqëruar me sqarime tekniko-shkencore? Si ish ekspert i Partisë Socialiste në 2009, do të mbroj vendimin e gjykatës kushtetuese, edhe pse në pushtet kanë ardhur socialistët. Nga Martin Henze botohet opinioni vendosni, doni rilindjen apo bashkimin europian. Nga Mimoza Erebara, Izraeli, 14 maj i përgjakur. Analiza akademik Artan Fuga, në mesnatum lodh biroja, njoftimi i bardhit tallje me opinionin publik. Mbledhja kryesisë së Partisë Demokratike në mesnat, a thua se nuk ka ditë para, a ka një raport, një analizë, pse nuk e bëni publik? Thoni, do diskutoni situatën pas 25 prillit, po para 25 prillit. I ka hije Partisë Demokratike të bëjmë mbledhje pa kamera? Holanda ende skeptike. Për hapjen e negociatave me Shqipërinë do të shikojmë a janë plotësuar 15 kushtet e Bashkimit Evropian dhe standardet e zgjedhjeve. Intervista në Financial Times, kryeministri Rama. Shqipëria është një demokraci adoleshente. Ka probleme. Kombi po përqafon stabilitetin. Profesor doktor Kastrioti Islami. Dhunimi i marrëveshjes së 5 qershorit dhe paratë krimit janë faktor të grabitjes së mandatit të tretë. Politika e ditës, Agim Nesho, opozita të përgatitej për masakrën zgjedhore. Ledio Braho, në Beratë dhe Durrës mund të ndryshoj rezultati. Britania, Shqipëria e rrezikuar nga paratë pista dhe terrorizmi. Ekonomi dhe sociale, 71% e ofertuesve të partneriteteve publike private skualifikohen pa u bazuar në ligjë. Nis shpronësimi pronave tek Unaza Lindore Tiranë, loti 3. Kontrolli i lartë i shtetit kallëzon 7 funksionarë të hipotekës dhe rrugëve. Në brendësitë gazetës Telegraf sot është suplementi Pena shqiptare. Luan Rama, kujtimet e Kristo Frashërit. Vangjush Saro, deputeti. Ismail Kadare, prilli i thyer, frymëzim nga kanuni Lek Dukagjinit. Muzafer Xhaxhiu, 100 vjetori i lindjes së poliglotit të përndritur Gjirokastrit. Namik Selmani, tava me zogj, në kujtim të Lazgush Poradecit. Shpendi Topollaj, Mariana Goxhabelliu, piktoria që operon me ngjyrat dhe mendimet. Elpiola Luka, kam diçka. Eva Joni, Ana, Vaso Papaj, më kot në mesnat. Dritora Agolli, kur zgjohem. Fatos Arapi, Adheu, Ali Podrimja, dashuria. Izet Sheu, shtrydheni shpirtin tim. Ali Bregu, shpërblimi akrepit. Poezi nga Skënder Rusi dhe një numër i madh autorësh botohen në brendësitë e gazetës Telegraf. Emrat e tyre shpalosen që në faqen e parë të kësaj gazete. Gazeta Koha Jon, 35 milion euro për zgjedhje të manipuluara. Në Serbi, zgjedhjet parlamentare kushtojnë 17 milion euro. Në Kroaci, 2 palë zgjedhje në vit, presidenciale dhe parlamentare, kanë kushtuar të dyja 23 milion euro, duke përfshirë edhe shpenzimet për votimin e diasporës. Pra, në Shqipëri u harxuan 35 milion euro, dhe si pas Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, u vodhën dhe u manipuluan si asnjëherë tjetër në 30 vite pluralizëm. Intervistë për Financial Times, Edi Rama, Shqipëria është një demokraci adoleshente që ka probleme. Mesazhi, presidenti Meta uron besimtarët për Fitër Bajramin. Kjo fest në frymëzon për një shoqëri më solidare, më të bashkuar dhe më në paqe. Artan Lame, po të mos bëj legalizime, më bërtet Rama, po të bëj, më bërtet Basha. Ish-ministri jashtë Mustafaj, Bashës i duhet plan afatshkurtër të bindë demokratët dhe shqiptarët. Emrat, deputetët me më pak vota që do hynë në kuvend. Tatimi në bazë të fitimit, braçe, kush fiton më shumë, paguan më shumë, nuk është komunizëm. Ankesat për 25 prillin, antari Komisionit të Ankimimeve dhe Sankcioneve Ledio Braho, rezultati i Beratit dhe Durrësit mund të ndryshoj. Raportin ndërkombëtar, Shqipëria një nga linjat kryesore në rajon për trafikun e heroinës dhe kokainës. Një analizë nga Kastrioti Islami titullohet Faktorët e grabitjes së mandatit të tretë.
historiku, shkrimet më të mira në 30 vitet të gazetës Koha Jon. Sot botohen shkrimet që së pari janë botuar midis datave 30 gusht 2003 dhe 30 tetor të këtij viti 2003. Shkrimet mbajnë titujt Edi Rama, thelbi betejësime 40 ditore, dhe bëu një lajmëtar të misionit tim historik për të transformuar Tiranën dhe krejt Shqiprinë në shumë vite të ardhshme. Merë bazë që opozita të mos asfiksohet. Flet për Koha Jon Sokol Oldashi, Partia Demokratike nuk mund të përfaqësojë gjithë opozitarizmin. Lutfi Dervishi, Rama është nisur për rrugë të gjatë, merë Partinë Socialiste për disa dekada. Mustafa Nano, Rama nëse nuk fiton, është i fituar, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Fjala, stina gri e politikës. Fatet e pashkruara të Ramës, Bashës dhe Metës. Pas përfundimit të zgjedhjeve, situata politike mbetet ende e ndezur me Ramën që është më i qetë, por me barën e rënd të fituesit, ndërsa Basha vijon betejën për të siguruar vijimësi në parti. Nga ana tjetër, kreu i shtetit Meta sheh përfundimin e kohës së tij. Mbi llogarit politike që pritet të ndodhin në vijim, komentojnë për gazetën Fjala analistët Lorenz Vangjeli, Frok Çupi dhe Leonard Karaj. Edi Rama për opozitën, nëse je një humbës i keq, nuk mund të fitosh. Kryeministri Edi Rama në një intervistë për Financial Times foli për zgjedhjet e fundit në vendin tonë dhe për pretendimet e opozitës për parregullsi. Përsa i përket integrimit, Rama ka cilësuar Shqipërinë si një adoleshente që po rritet dhe do të arrij pjekurinë për një kohë jo të gjatë. Shënimi i ditës është shkruar nga Platon Esturi, titullohet Ekonomia do i vërë notën mandatit të tretë. Editoriali shkruar nga Leonard Veizi, titullohet O Zot, na mbro nga shërbëtorët e tu të marrë. Një analizë nga Shkëlqimi Senaj, mungesa e njohjeve, diplomacia në pauzë. A mund të mposhtet Macron nga Le Pen në zgjedhjet e vitit të ardhshëm? Trend, marrëdhëniet online, rruga e së ardhmes, muaj maj dhe domethënia e tij e thellë shpirtërore, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita në faqen e parë titujt nuk kufi të absurdit. Reagime të panumërta mbi deklaratat e Rioshi që drejton arkivat e shtetit. Një apel për kryeministrin që të mbrojë luftën dhe shenjtërinë e kryedëshmorit të saj. Një deklaratë e Komitetit Kombëtar të Organizatës së Veteranëve të Luftës Antifashiste Nacional Shërimtare nderi i kombit. Pse nuk mund të kalohet pa reagim dhe pa një qëndrim deklarata e titullarit të një institucioni ku ruhet memoria e shtetit dhe e kombit? A janë pseudo-argumentet e kësaj kategorie thjesht naive dhe të pavërteta, apo dhe qëllim këqia? Nga Arben Duka vin vargjet, kështu shporte lulit do mbushet me vezë, kur letra e bardhë të bëhet e zezë. Debati, rishikimi historisë, Gjufi, asnjë dyshim për komunizmin do thuen të tëra. Dokumentet, cilat janë ankesat më të shpeshta për procedurat e tenderave. Zyliftar Hoxha, profili një misionari në trevat shqipforse të Kërçovës. Instituti Sigurimeve Shoqërore, kriteret mjekësore për caktimin e aftësisë në punë. Si të verifikoni pensionin e invaliditetit. Njoftimi i rëndësishëm Institutit Sigurimeve Shoqërore për pensionin e invaliditetit. Kushtet për pagesat e plota, ato të pjesme dhe të reduktuara të përfitimeve të invaliditetit, si të të ardhurat shtesë për kujdesje apo dhe fëmijët në ngarkim. Është gjithçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Financial Times, skanon zgjedhjet e 25 prillit. Thirrjet për dhunë të Metës sollën vrasjen e Elbasanit. Në krye të presidencës, themelusi i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Janë zyrtarët me dosje në prokurori, nga Meta Berisha dhe Imami të tre krerë bashkish, ish ministra dhe deputet zbardhen emrat. Ja shtat ish gjyqtarët e tjerë që pohetohen nga strukture e posaçme antikorrupsion, të gjithë me probleme në deklarimin e pasurisë. Vetingu zbuloi manipulimet me vlerat e pronave. Të ngelurit në veting në alarm, nisin të shesin pasurit nga frika e hetimeve. Debati për Qemal Stafën, Spartak Brau i përgjigjet Ardit Bitos, provokim alla Qelo Tufa, kreu i arkivës duhet i jap dorëheqjen. Lulzim Bashët të djelen për balet me kritikët,
Nishani, Kadili, pjesë e kryesisë dhe këshillit. Mbështetësit e Berishës shtojnë sulmet dhe akuzat. Përplasjet brenda Partisë Demokratike, këshilli kombëtar dhe kryesia në krah të Bashës. Ja si lideri demokrat pastroi partinë nga njerëzit e Berishës. Spastrimet në Partinë Socialiste, ja qarqet ku pritet zgjedhje në degën socialiste, nga Shkodra dhe Lezhat e Tirana dhe Fieri. Situata e pandemisë mbetet nën kontroll. Sërish numri i ulët infektimesh. Ekspertët kërkojnë lehtësimin e masave kufizuese. Raporti Bankës së Shqipërisë gjatë 2021-shit dhe në 3 vitet në vijim parashikohet rritje ekonomike. Punësimi vijon të mbetet problem kryesor. Një koment nga Agonezha mban titullin Profesorët e Partisë Demokratike Mark Mostra në Parlamentin e Ri. Nga Besi Bekteshi, mitomanët dhurues pushtetit të atyre që i akuzojnë me përdorim të tij në zgjedhje. Nga Vanjel Sako, votuesit të pret nga rrobat dhe të përcjell nga mend. Janë titujt e faqes së parë të gazetës sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Gabimet e Lulzim Bashës para 25 prillit. Si humbi Partia Demokratike 5 mandate nga llogaritjet e gabuara të kryetarit të saj. Familja Berisha i kërkon Bashës të ndërpres marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Diplomatët të mos hyjnë më në seli, nuk kanë punë me ne. Struktura e posaçme antikorrupsion rrethon pasuritë e fshehura të 10 ish gjyqtarëve pranë Sali Berishës, u emëruan nga Partia Demokratike në gjykatën e lartë dhe kushtetuese. Vrasja e Everest Çakës, Ardan Hoxha jep detajet, si nisi konflikti në 2007-ën në Spanjë. Vinë në gjendje më të rëndë se më parë, pse numri të intubuarve mbetet i lartë. Ramiz Alia, në Institutin e Arteve nuk shkoi njëri në mbledhjet e hapura të organizatës Bazë, se atje nuk i duan komunistët. Nga Mero Bazë, bëtojt artikulli të mësohesh me humbjen. Nga Altin Ketro, Lulzim Basha duhet të rifitoj me merit Partinë Demokratike. Nga Alba Maltesi, tremuni vetëm nga një nën, një motër, një grua shqiptare. Nga Artan Fuga, në mesnat u mblodh byroja. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës ka dyshime për vizitën e Lulit tek Baba Mondi, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, zgjedhjet, luhatjet e votave. Partia Demokratike arrin në rezultatin e 2013-ës vetëm në 4 qarqe. Megjithse kishte 8 vite në pushtet, Partia Demokratike arriti të maksimizonte rezultatin në vitin 2013, si pasojë dhe e lidhjes së aleancave të duhura me aleatët që i kishin mbetur pas ikjes së LSI-s. Në zgjedhjet e vitit 2021, Partia Demokratike duke se i kishte të gjitha shanset që ta arrinte së paku atë rezultat dhe sot mund të kishte 5 mandate më shumë, por e realizoi apo ju afrua vetëm në 4 qarqe: Elbasan, Berat, Fier dhe Tiran. Pse firuan votat e opozitës dhe a ishte e mundur të shmange kjo pavarësisht manipulimeve? Të dielën mblidhet kryesia dhe këshilli kombëtar për hapat që do të bëjë Partia Demokratike në vazhdim. Rezultati zgjedhjeve, Rama, nëse je një humbës i keq, nuk mund të fitosh. Intervista. Kryeministri Rama tha për Financial Times, Shqipëria është një demokraci adoleshente dhe si çdo adoleshent ka probleme, por do të arrijë pjekurin shumë shpejt. Liria e besimit, Departamenti Amerikan i Shtetit, Shqipëria dhe Kosova po vuajnë problemet e trashëguara. Ngërsh është cikli karikaturave nga mjeshtri Bojar Kapexhiu. Vallja e manipulimit është diçitura e karikaturës së radhës. Nga Gens Polo, bëtojt opinioni, probleme me marveshën e stabilizim asocimit aty ku nuk e prisnim. Nga Klodian Tomori, korupcioni që rëzoj fiskalizimin dhe vrau biznesin. Vrasja e Qemës, Prokuroria e Tiranës kërkon arest me burg për Marius Demën. Vrasja kanë zirë në dritë një tjetër aktivitet të palishëm. Në lokalin e Marius Demës, policia ka gjetur dhe një pajisje për të prodhuar online kriptomonedhën Bitcoin. Turizmi, babzije e ndërtimeve në plazhin e Durrësit. 3 dekada pas rënjes së regjimit komunist, plazhi i Durrësit është kthyer në një lagje të stërmadhe me ndërtime gjithfarësh, ku mbizotron betejë mes kalimtarëve dhe trafikut pa fund të automjeteve.
Krimet e komunizmit, Marika Dima, historie 19 vjeçares që u burgos në 1927. Shëndeti, lambliaza, infekcion i rrezikshëm që shkatron zorët. Kujdesi, hekuri i tepërt në trup çon në impotencë, ndërlikime të zemrës, mëlçisë dhe kockave, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard, çfarë pritet të ndodhë? Të dielën mblidhet kryesia dhe këshilli. Basha përballet me kritikët dhe rivalet. Artan Fuga, thirrja e dy mbledhjeve si takimet e byros. Duhet debat transparent. Festa e Fitër Bajramit, mira besimtar sfidojnë pandemin në sheshin Skënderbej. Incidenti me personin që tentoi të digjej. Dhunimi marveshës e 5 qershorit, parat dhe krimi, faktor të grabitjes së mandatit të tretë, komenti nga ish ministri. Meta uron komuniteti musliman, sakrificat të na shërbejnë për një shoqëri njerëzore dhe të bashkuar. Rëzimi nga Komisioni i Ankimimit dhe Sanksioneve, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim mund të transferojnë betejën për 25 prillin në kolegjin zgjedhor. Mesazhi kryemadhit, pas errësirës vjen drita, sot dita e krijimit të një fryme të re të cilën qytetarët duan. Ngjarja e rëndë, vrasja e Veres Çaka në Elbasan, u qëllua me 14 plumba në gjoks. Shejzat 1958, çfarë shkruan të Camaj për poezinë e Kadares, një ngjarje në pushime. Dënuar që në vitin 1945, si u survejua Hafiza Ali Korça nga ish sigurimi shtetit deri pas viteve 80, lista e klerikve të vrarë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, Ballkani, kontrabandë emigrantësh, drogë dhe pastrim parash. Raporti nga Iniciativa Globale kundër krimit të organizuar transnacional e paraqet Ballkanin Perëndimor, rajon kyç në kontrabandën e emigrantëve ilegal drejt Bashkimit Evropian dhe prodhimin dhe trafikun e drogave nga lindja në Perëndim. Rama, Bashkimi Evropian ka mungesë kohezioni, vuan nga amnezia. Kryeministri intervistë në Financial Times, prek edhe zhvillimet më të rëndësishme të politikës në vend. Fitër Bajrami, besimtarët musliman festojnë në gjithë Shqipërinë. Videot me manipulimin e votës, Abazi, e kanë mbrojtjen nga lartë, po heshtin edhe ndërkombëtarët. Pse nuk kemi dëgjuar asnjë fjalë nga asnjë ambasadë? Nga Harun Karçiç, bëtojt editoriali Çfarë bën bashk Greqinë, Izraelin, Qipron dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Nga Gens Polo, probleme me marrëveshjen e stabilizimit asociimit aty ku nuk e prisnim. Diskutimi në Universitetin Evropian të Tiranës, sfidat e arsimit para universitar dhe këshillimi i karrierës janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, derbi huq, Teuta me një dorë te titulli. Partizani dhe Tirana nuk din të shënojnë, dorsakët shkëputen 3 pikë në krye. Daja, treni fundit të hënën, absurde që kemi gjithnjë të njëjtin arbitër. Halili, me titullin i lam duart, por të kapi me Europën. Demi, luftojmë deri në fund, derbi më zhgënjeu. Shehi, barazimi i pranushëm, ja si e zbuta danson. Pikantet, dyndje tifozësh dhe arrestime, çfarë nuk u pa në televizion. Nga Elvin Beqiri bëtohet analiza, Partizani çaloi në mes fush, Tirana pa busull në sulm. Feston Vllaznia, Skënderbeu tërbon Laçin, Shkodranët fundosin Mbylisin, Korçarët marrin pikë me fenomenin e Rexhepi. Në Fier, Apollonia bie nga Superiorja, Kuksi e përcjell me 3 gola. Seria A, llogaritë të çmendura, si shkon Juve në Champions. Inter, ushan në fush, Lautaro dhe Conte bën paqe në ring. Spanjë, Reali poker për titullin, Barça tenton flikun. Fitoria, United i shpoj gomat e autobusit, Liverpooli merr hak. Suksesi, Haaland mahnitës, Dortmundi fiton kupën e Gjermanisë. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbërritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar.
Po më parë doftoj Regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.